Ministri e drejtësi se Tilda Gjona e sot një takime gazetarët, ku njoftojë se po zhvillojët procesi vetingut për noterët, dhe se rezultatet e para të të bëhen publike gjatë tre mujorit të parë të vitit 2020. Po kryen vetingu e noterëve janë po thue se 700 noterë për të cilët rezultatet do të dalin në tre mujorin e partë të 2020-ës, u shtu pak si veting për shkak të tërmetit. Ministri e drejtsis paralemërojë se procesi rivlerësimit nuk të të ndalit vetëm të knoterët, por du të shtrit edhe tek një profesion tjetër i lirë, a i përmbaruesve. Në në veting do vendose dhe një profesion tjetër i lirë, vetingu do t'i nështrojnë edhe përmbaruesit. Reformimi do të kryet jo vetëm në aspektin profesional. Aktualisht kemi një registrë në Ministrinë e Drejtsis. Ministrë e Drejtsis foli edhe për kërcenimin dhe i kreu të burgjeve Agim Ismaili. Ajo tha se regjimi 21 bis do të ofrojnë mbrojtje për drejtorët e burgjeve kur kërcenohen nga të dënuarit. Dhe shtoj se tre zyrtar të burgjeve me styre dhe Ismaili janë marrë në mbrojtje për shkak të kërcenimeve dhe thashmët të tre ata atarruen nga policia e shtetit dhe struktura e posaqme që është përcaktuar për të ngritur nga ligji. Ministri Ministria Drecis ka deklaruar se do të ketë edhe një trup speciale për të mbrojtur drejtuesit dhe burgjeve.